Jemi në Why Ready. Not. Dhe nëse Robert Berisha është I nyt, un them ti sillim të nytin e Why Not këtu tani. Futemi me pyetjet provokuese. Ladies. Jene. Ti je provokator, ja? Pa. Se ke parë të gjitha pyetjet e kledistit që akullojnë në TikTok? I ke vërdau? I ka me rima, kështu është artist. Why not? Po duket artist. Mirë, më ndeta nisim direkt me pyetjen e parë. Robert, a mendon se do isha ekspert nëse do bëj orgji me të njëjtin seks? A mendon se vishëm vetë përsërit më edhe një herë? A mendon se do isha ekspert nëse do bëjë orgji me të njëjtin seks? Jo, nuk mendoj. Oh, okay. Se kalim dhe pyetja tjetër. Robert, a do e kishe lag para se ta kishe hap? Apo e fërkom para se e punon? Do e kisha lag para se me hap. Se ne nuk fërkojmë kalje. Po kërkojmë. Okay. Nëse femra do t'ishte balon, në cilën frim do I bie si e hon? Falni, nuk mund. Nëse femra do ishte si balon, në cilën frim do I bie si e hon? Në mes të krahëve aty, a ai balone, a vetu për balon, a balon kështu. Se, a di se? A di se në Kosovë e përdorin për aeroplanin, për avionin, balon? Po, balon. Ah, okay. Po, që olla në balon jëmë, ajë se qëtar thire se në balon jëmë. Oh, okay. Në balon jëmë, po. Ne kemi për këto që fryëm. Për këto që fryëm, po, në zërërëm. Po, qatë birë që e ka, në qatë a? Qatë a një që e ka, po, ashtu. Jam dakord. Nëse se kish pas balona, vrimën ja këshim bonja, tre. Ball qeshe Roza Lati, I them vetës gjithmonë të këto pyetjet, më falni. Vazhdo, vazhdo. Ja, I kam dhe dy pyetjet fundit. Robert, ata kanë ngrejt kur të është afru dhe ke dash me e palu, apo se ke leju se nuk don me e shpu? Jo, nëse ma ka ngrejt edhe ku më dasht me shpu, ajo me gjithë qysh, ajo me palu, ajo gjithë qysh është dasht, ashtu është dasht me vepru, unë. Kështu që e kësha bo që të parë. Nice. Kam një pyetje tjetër. Edhe e pesta. E fundit, por jo nga rëndësia, sigurisht. Hajde. Robert, jemi kurios të dim se sa shpejt prishet Roberti me shoqërinë që njihet. Sigurisht. Po, Roberti nuk e ka probleme u prish, vetëm njerëz që kanë probleme nuk prishen. Po, me shoqëri asnjëherë. A kështu për punë tjera, nuk e kam problem me u prish. Në epizodin e parë, pak më shpejt, në epizodin e dytë më gjatë. Nice, me epizode. Vetëm gjatë. Se janë vetëmit shqiptarët, jemi ne, komplet shqiptarë Shqipëri Kosovë, që gënjem, jo nuk gënjem, po na vjen keq me pranu që të hargjën makina karburant, edhe që e ketë vogël. Gjehe ti një shqiptar që dhëtë, pa, e, të hargjën ka kjo makinë. Kush të hargjën? Valla, me 200 lek kam shku në Prishtinë e më këthy. A makinën 7000 kubik. Por nuk ja pranën shpirti që i hargjën makina, edhe që e ka të vogël. Qa të kërë të ka falë zotë I vogël, po është sport, sportistë kështu sport s'ke. Jam dakor. Të ishë të pjetit e mija. A marohet ti? Rejo shpirti. Robert, nuk e di, në faktë, na iku kledisi direkte, po do doja ta pyesja, o kledis, a u vure ti në siklet, si ka pyetjet e Robertit? Po se iku, si shpejt iku, ish dashta me thonë kledisit, që makina më hargjon, po të vogël nuk e kam. A makina!